Analisti dhe gazetari i njohur Frok Çupi ka akuzuar ish kryeministrin Sali Berisha për vrasjen e Azem Hajdarit dhe të Remzi Hoxhës në një lidhje direkte për emisionin Breaking në Top News. Po shkatron partinë më të madhe opozitare, e ka komentuar Çupi, shpalljen e kandidaturës për kryetar të PD-s të ish kryeministrit Berisha. Berisha e ka humbur të ruan prej vitesh që kur vrau kundërshtarët e tij të parë, njësoj si Enver Hoxhaj që lau duart me gjak, që kur vrau kundërshtarët e tij të parë, Azem Hajdarin, Remzi Hoxhën dhe njerëzit në Vlorë, po do tani është akoma më keq për shkak të Sali Berishës. Mund të shërohet shumë vonë. Duhet largohet nga skena Sali Berisha, qoftë edhe nga kjo skena qesharake që ka marrë rrugët lart e poshtë, tha Frok Çupi. Ai tha se Lulzi Basha është kukulla e Berishës, por kryetari i PD-s po luan mirë në rastin konkret. Ai nuk e ka armik Bashën. Në fakt Basha është nusja e tij. Masja e Berishës është Lulzi Basha, nuk është kundërshtari i tij. Kundërshtari i Sali Berishës është fati i tij, terrori që u ka bërë shqiptarve. Basha thotë se isha një viktimë e tij. I kreva këto akte se isha kukulla e Sali Berishës. 10 vitet e fundit Basha është i përfshirë në krimet e Berishës. Frok Çupi shtoi se pavarësisht presionit të ish kryeministrit Berisha, Lulzi Basha duhet kryetari i PD-s dhe do sfidojë Edi Ramën në zgjedhjet e ardhshme. Fati i tij pastaj do vendoset nga rezultati, tha Çupi. Analisti foli edhe për pasurinë e ish kryeministrit, e cila sipas tij është shpërndarë në disa duar. Pasuria e Berishës është shpërndarë në disa duar, fshatarësh e familjarësh të tij, sapo mori bombën nga SHBA. Fytyra e tij ishte e shkallmuar, e tërë familja e tij po mendonte se ku çonte thasët me para, u shpreh analisti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.